Ka vite që jetojnë vetme në këtë shtëpi. 70 vjeçarja nga fshati Gjorgjo Deli i komunës së Kaçanikut i ka lënë ditët me forcat e veta. Si kur të mos i mjaftante vetmia e sëmundje që i ka, Remzi Emanit në janar të këti viti i është e thyër edhe shtëpia. Disa personat të panjohër e të maskuar kishin hyrë në shtëpinë e saj, e sa ishte në gjëm, e rahën e më pas edhe e lidhen. Të gjitha kursimet e saj në një shumë prej 55.000 euro ja marën hajnat. Që nga jo ditë Remzi Emani pret që në derë të saj të trokasin pjestar të policisë së Kosovës e ta njëftojnë se i gjetën parat. Mirë po pse kanë kaluar 7 muaj që nga jo kohë, Remzi Emani duke kujdesur për shëndetin e saj si pasojë ndonjë infektimi me COVID-19, i tha televizionit që ende nuk ka marrë ndonjë lajm për kursimet e vjedhura. Para vetë 3, o bon, fat para vetë 3. Edhe mos ka thonë për zonë. Shkur që e që, edhe e di, ja u kina kalë zofirat e kush e tek e ku, së di shka janë të bo. Duke par ku anë e gjatë që kur ka ndodhur kjo rast, kjo thot si po ju mbet edhe shpresat. Ku e di unë, zdi shka të thëmë ma shumë, në që ku jetoj në manë? Të vetë një ngushlim, 70 vjeqarja gjenë të këto dy kafsht të cilat i ka në obar. Kjo thot që shumicën e kohë se kalan me to, edhepse në këto temperaturat të larta më shumë detyrohet të qëndroj brenda. Televizioni ka pyetur edhe në drejtorinë rajonale të policisë së Kosovës në Ferizaj në lidhje me këtë rast, ku kanë treguar punën e bërë deri më tani. Sektori rajonali i hetimeve nga drejtoria rajonale policisë në Ferizaj, me datën 02/01/2020, i është përgjigjur rastit të grabitjes që kishte ndodhur mes orës 21:30-22 në fshatin Gjurgje Del të Kaçanikut, ku është grabitur RM e moshës 70 vjeçare. Janë ndërmarrë dhe hetime deri me tani ku është kryer vend shqiqimi i vendit të ngjarjes, të njëjtën natë me 02/01/2021. Janë intervistuar dëshmitarët okular dhe janë kryer të gjitha veprimet hetimore që lidhen me vendin e krimit. Këta kanë shtuar që kanë prioritet zbardhjen e këtij rasti, andaj dhe janë duke punuar në këtë aspekt.